Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Shqip, në Dritare Televizion. Do të jemi sot në vim të ciklit Baba Im. Ju kam ftuar her pas here të tregoni për prindrit tuaj, të mbureni me prindrit tuaj, të ndajmë bashkë histori familjare. Këtë e kam bërë me njerëz të njohur dhe të panjohur, me njerëz që më shkruajnë ose me njerëz që i gjej vetë. I tillë është kolegu që kam sot, Ushylli Pata, mirë se erdhe, kënaqësi. Faleminderit Rodina, domethënë kur pash nisin e domethënë këtij cikli, nuk më shkoi direkt mendje, por një ditë po rija edhe më kujtua historia e babait tim, e cila është një histori interesante, thash ai ka qenë njohur për mira njerëz, po thash ta bëjmë të njohur edhe për publikun në mënyrë sa më të thjeshtë, sa më domethënë praktike, pa folur për, po themi, ndjenja personale, po... Edhe për ndjenja, nuk ka asnjë problem. E ti që më ndodhi mua, kur ndroj jeti mat, i cili ishte një burë i zakonshëm në këtë, në, si pas meje. Po në fakt, u ke treguar për të, sëse doja të flisja, doja të tregoja, ditën e ditindjes së ti, plasa, më thëmë dhe tregova. E mbajta lotët atë ditë edhe fole, dhe duke treguar, fillat me ndoj që babi im nuk ishte i zakonshëm, ishte i jashtëzakonshëm. Ishte i jashtëzakonshëm sepse i bëri ballë ndryshimit të sistemit. Dhe unë kur e mendoj sa të vështire kemi ne tani të abdetohemi, të përshtatemi në një botë në lëvizje, parfitro prindrit tanë pas 90-s, profesionist, i mati ishte mësues, ju deshtë të merrej me punë që nuk e kishte bërë më parë, sepse vajzat e ti duhet të shkolloheshin. Më e rëndësishme për të, kauza ishte shkolla e fëmijëve. Dhe mendoj sa të vështire ka pasur. Dhe mendoj her pas here deri momentet e fundit si për babin dhe për mamin dhe këtë mendoj her pas here prindrit tan janë heronj, nuk janë njerëz zakonshëm. Patyshim. Kështu që duhet të flasim për ta. Për prindrit. E falenderoj këtë dritare. Se dritare ju e keni pas gjithmonë, domethënë, edhe emri dritare është metafora më demokratike, se dy janë metaforat, tryeza në një debat dhe dritare ku njeriu, do më dhëmë si që keni pasu emisionin e parë dhe sot keni edhe emrin televizionin një emrë shumë, një dritare ku njerëzit, do më dhëmë, aktore, diskut, mund të ta kenë si një hapsir ajri, një hapsir e lirë. Hapësirë ajri, tamam, hapësirë lirie. Ne ftojmë njerëzit që pëlqejmë, por unë jam për këtë, që nuk ka lidhje e pëlqejmë apo jo. Rëndësi ka që të ndajmë historinë atë. Një histori, po. Një histori. Ndërkohë, do doja të tregoja fotografit dhe pastaj, kjo është fotografia kryesore? Jo, është një tjetër fotografi në fillim, ai është në zyrë, babai yllit. Kjo është një takim normal. I ngjan, babi. Më thonë një ngjaj shumë. Bujar. Po Bujar Pata. Dhe, nga jeni? Nga peladhia e Dibrës. Nga Dibra. Duhet të të regojë sa një histori shumë interesante, qynë nga emri. Unë një ngjaj shumë, ne jemi 4 fëmi, motra i ngjan, po më shumë i ngjan gjyshës, kurse dy vlezën të tjerë i ngjan më mas që është Shkodrane. Edhe Bujar ka lindur në 41-shin, shtëpia jonë Peladhi ka qenë një bazë lufte, ku kishte, po themi, aktivitetin baba faj Martaneshit, cili ishte babai Teqes Martaneshit, me një autoritet pa parë në atë zonë, sepse ishte një klerik shumë popullor, shumë autoritar. Dhe donin të vinin babajt e emrin Hysni. Hysni është një emër që mësliman ose Bektashi, se aja zonë është zonë e gjitha Bektashi. Nga, do më thënë, nga Vulqiza, deri në Shupenc, një zonë është zonë Bektashi, janë Bektashi. Dhe janë shumë Bektashi, e kanë dje kur janë shumë fetarë. Edhe donin të venë emri Hysni, jo tha, është emri Hysni, Shqip do të të bujarë. A, sa e bukur, dhe i buri emre Shqipëroj. Në 41-shin ka linë baba, edhe ajo ka qenë një bazë lufte, sepse, po themi, Patat e Peladhis kanë qenë fis shumë, do më thënë, një familje shumë, po themi, patriote, madje në 1913 në shtëpia Kulla e Vjetër u doqë nga sërbët, dhe Hasan Pata, do më thënë, një stërgjyshi babajt, ju prejnë damarët nga sërbët dhe shpia u doqë. Kur u doqë, shpërthynë municionet, se ishin... Bazë.
bazë e luftës për pavarësinë atko, me kryesisht me zonën e Kërçovës, me zonën e kufitarë, me Gjibrën e Madhe, dhe ishtë një bazë e njërë, por përveç partizanëve, aty ishtë, madjem ka të regu gjyshja, thotë, sipër, se ishte një kullë e vjetër, shumë e vjetër, ishte një dhomë sipër dhe poshtë ishte një haur ku ishin baktia. Se ishin një familje shumë e madhe që jetoni një hapsirë, të më dhenë, dhe aty vinte një përfaqësus hante dark, ndërko që ishin partizanët sipër, Mahmut Pervizi që ishte i, po themi, i legalitetit, i, që ishte kushërin të, pra, dhe thonë të gjyshjat edhe partizanët, edhe balistët, ishim një shpjetës, ato e dinin edhe s'kishtë ajo si gjithë, dhe më thënë, pra, si ka qenë koha. Mirë po, gjyshi ishte oficer në kohën e Zogut, dhe pasi, kur shpërthej lufta dytë botërore, u bë partizan dhe nisi me kurset analfabetizmit. Pas ta i vdicë, babaj mbeti jetim i vogël. Mirë po në shkolla, po themi 5 vjeçare si ishte atëherë në Zërqan, ishte një nga shkollat më të mira të zonës, ku 3-4 nxënës shkëlqyen. Ishte babai im, Ahmet Kameri, se edhe ai nuk jeton më në Djespast, dhe një nga kardiokirurgët më të mirë, Veli Zogu. Ata shkonë për miksi babai jo, dhe i shkroi një letër me Meçeut. Se nuk i doli se kishte babajnë oficer të Zogut, për ndërkohë kishte pasur partizan. Mehmet, dhe me thënë, mendon, vitin 55. Mehmet që usaj, o 56, 57, 55 ishte akoma në Vrojgja, për dhe me thënë, sa ishte bërën Mehmet që u kryeministër. Dhe i qënë letër kryeministër, kryeministër i këthen përgjigje. Dhe me thënë, sot nuk besë se ndodhë. Një sa marrën shkollën 7 vjeçare që nuk shkujti vetëm, nuk shkujti vetë, po nuk nga dal bursa, dua të shkoj për mjekësi, se shokët e mi filani Vistekut kanë shkuar dhe unë kam qenë me 10 politeknikumi mjekësor. Tani që shkruajnë se tani s'duan të shkojnë në shkollë, tani duan të ikin. Po nuk besoj se do i përgjigjet kryeministri. Edhe i përgjigjet kryeministri normalisht me zyrën e vet. Ai thotë, ti, unë e kam, do më dhënë, e kam djekë për biografinë tënë, nuk është ashtu, si thonë ta, të që babaja të ka kënë gjëndarë, sepse aji ka qenë edhe me luftën, ju kënë qenë bazë luftës, po ti nuk dëshosh mjekësi, dëshosh teknikumën e mjerëve, sepse je i pari nga zona, se sa kështë njësur mjerë vëllqizës në 28-ën, me të prodhoj në mënyrë të madhe kramë. Edhe do bësh specialist minjera. Baba i punë, ndoqi teknikumin e minjerave 4 vjetë, vetëm e 10-a. Ishte ekselent. Maroj, mi po, kishte motra, vlezër, ishin gjene ekonomike, si ishin atë kohë, punoj 4 vjetë teknik, pas e shkoj në universitet. Në universitet ishte po ekselent, madje, dhe me thënë, Profesor Karaman Ylli e kishte, dhe më thënë, mitësi, donëte, sepse a i merë pjesë, ishte edhe shkonte në praksione, si ishte edhe në të kohë. Dhe shkurunte edhe në gazetën e studentis, më thonë të mu, kam pas kolegë me Mete Lezin, Spartak në Gjellën, se janë një moshë. Që shkurunte, dhe më thënë, edhe ka shkuritur. Pastaj, sa shkojnë në Bulqis, nuk kaloj pako, u bë kërë inxinjer i mjërës. Më në barë në shkollën dhe u bë me njërë kërë inxinjer. Shumë pak punoj inxinjer, punoj inxinjer. Në këtë foto ku është? Êshtë kërë inxinjer, është një takim, dhe më thënë të mjërës, po thejmi, ose të njërë në Bulqisës. Në Bulqis, Bulqis. Ka punu nga 20 vjetë. 20 vjetë të mjërë. A i ka qenë nga teknik, inxinjer, kërë inxinjer, pak drejtor fare, edhe në 91-92 ka qenë deputet. Ka qenë deputet? Deputet, një vit. I cilës parti? Parti Socialiste. A, i pësës, po. Po, histori, edhe kjo është shumë histori interesante, po do të flasë për aspektin e Bulqizës. Bujarin e mori, po themi, një mentor i ti, që ishte drejtor, Todi Manço. Todi Manço vinte nga Babushtica Korçës. Një, bile, baba thonte që edhe aji ishte nërtë pare që u shkulluan në vendet e lindjes, në Poloni, dhe projekti që bërë aji për minjerën, është akoma sot, kanë ardhë austriakët, kanë ardhë rusët, kanë ardhë gjithë, është
projekti më i sakt, po themi i se Bulqiza është shumë interesant, sepse gjithë mali është bosh dhe ndarja e galerive. Ja, për shembull, kjo është rruga e Arbrit sot. Mm-hmm. Domethënë tuneli rrugës së Arbrit është një projekt që kanë bërë në Minjerë për kalon nga Klosi që shkon në Bulqiz. Kjo ka qenë për Hekurudhën, për të bërë me, do më thëmë për të ka ardhur Kromi, se vinte me Maune, edhe aji projekt sot është pjesë e rrugës Arbrit. Edhe Todi Mancho ishte një specialist par excellence, bile kështë punua dhe mas luftës par, dytë botërorë në Tiranë, si ekonomist, u kualifikua si inxhinier minjeri, ishte një shumë i aftë, mori babain tim edhe për efektin sepse ai ishte i zonës, njifte njerëzit, dhe Bujari ka qenë një përveç specialist minjer, domethënë shumë i mirë, ishte një njeri që lidhi i marrëdhënie me njerëzit. Bulqiza ka qenë një fuqi e madhe, po them që sot nuk ka kompani që të ketë 5000 punëtor. Pse, sa punëtor ishte në Bulqiz? 5000. 5000. 5000 atë ka marrë shtetërore me 5000 punëtor. Të cilët ishin gjithë të zonës? Ja. Ka pasur aty, ka pasur nga minoriteti, nga Korça, nga Shkodra, nga gjithë Shqipëria. Bulqiza ka qenë një si ai filmi i Rikard Larës, edhe në pyet me bor ka jetë, mm-hmm. po ai është një vend më i vogël, sepse flitë vetëm për pyet dhe për Bulqiza kishte shumë fuqi ekonomike për efektin se në aspektin Kromi ishte shumë i rëndësishëm dhe prandaj u bë një qendër, po themi, edhe kulturore, kishte edhe shkollat, kishte, po u bë shumë i famshëm edhe për burgun. Për shumë, babai im ka qenë nga inxhinierët e parë që ka punu, se pas e burgu u zhvendos në Qovbari, ka qenë kampi i të burgosurve. Në Bulqiz ka qenë? Në Bulqiz, po. Mm-hmm. Burgosët punonin në Minjerë? Punonin në Minjerë, dhe babai edhe një shoku vetë edhe... Dhe gjojë ti në shtëpi për shumë kur flitej për ta? Unë doja ta sille, po nuk e gjeti mama, se jemi barë në palë në për shtëpia. I kanë falë një burgosur, një, i themi në peshtaf ose kuti tualeti, pa? E punuar në kasht dhe në pirografi, fantastik. Hapje të kapakun me atlas, me pasqyrë në formë zemre, vepër arti perfekte, po si jemi ne, do më thënë nuk i kushtojmë rëndësi, ndrosh pikë ne, ishë ndrosh pikë ne, do më thënë ka që, dhe majmen në fund tjetës ti, një nga njërë, 2-3 njërëzit që e merë një telefon, për më besnik ishin ishtë burgosurit, dhe Bulqiza ka pas pak burgosur politik, ishin vetëm ordinerë. Bile njëri, baba thote, vetëm një ishte politik, doktor Koço, nga Durrësi, një doktor Kockash, i cili, kur u liru, nga që në Minjerë kishte shumë aksidente, shumë, se ishte shumë punëtor. Mm-hmm. Edhe baba i qonte me rekomandim doktorit punëtor që kishin aksidente dhe ai priste i respektonte. Sa që diqme të duke, ta me ndosh, ata ishe njërës të Burgos, të ndërko që marrëdhënit njërzore, janë për te... Po të them një anekdot, një shok në ngushti babës tim ishte një gjerokastrit, pa i njeri me humor, minoritar, edhe a i mante një paket në gjep, baba mante dy, një me bënte me shumë cigare, tjetër në mante dësë, edhe sepse merrnë burgosurit e dinin atë vinë cigare, po cigare aty. Kishin një marrëdhënie që, domethënë, e ruajtën gjithmonë Lenjëri që ishte nga Miloti, e merrte në telefon për Bajram, për ditëlindje. Edhe kur vdiq baba, ai erdhi apo sa fat nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Erdhi nga Amerika. Po, edhe foli me njerëz, edhe shpjegoi, do më thënë, se si, do më thënë, jo vetëm papa im, po dhe inxhinierët e tjerë kishin i marrëdhënit, do më thënë, sepse në Bulqiz, sidomos kohën kur ishin burgosët ikën kur plasin një gaz, se sot të themin e hidrogeni, mm-hmm. atëherë plasin një gaz. Një gaz thanë që shpërthej kabulli i tensionit lartë, diqë nëndë burgosur. Nëndë? Nëndë burgosur, dhe u plagosin shumë. Dhe
qenë një situatë shumë e tmerrshme. Në çfarë viti bëhet fjalë? Besoj 81 a 82. 81. S'kishte tek më. Aty ishin vetëm të Burgosurit? Ishte zonat e Burgosur, një galeri e njëjtë. Po, çfarë zonash punon ata? Në zonat më të rënda apo më të pak kualifikuara? Shiko, zonat më të rënda në më njëherë nuk janë galerit, janë puset, sepse janë 1000 metër, 1200 metër në nivel, domethënë në nivelin e tokës, janë detit. Por Burgosur punonin në si tjerë, por normalisht ishim Burgosur. Edhe patën që një ngjarje të mërshme, bile... Jo, pse u ndodhi këtyre, them, apo ndodhi aty ku ishin ata, lasja? Ndodhi, si pas, ajo ishte një enigëm, dhe u ndodhi hetim, shpërthej një gazit të mërshme, dhe nëndë vdicin, ndërkohë të plagosur patë i pa fund. Unë majme në mbushë në spitalin, plot ishte dhe baba në atë konë spitalin, e shkumë në... U plagos, babaj. Nga djegja, gjërë. Ishe të me... Dhe sot që shpërthej oksigen, hidrogenit, dhe mund, diçka do tjetë, a ishtë nuk ka folë kur për hidrogenit. A i nuk folja atërë. Ose të se ka ditë, dhe mund, nuk e kanë pas, është hidrogenit, ose se kanë mendu... Po që, ati kishtë një, sepse, Rudi nuk kam hy vetë në galeri, është hapsire shume gjigande. Dhe më thënë, si aeroport. Më kësil në i fotogalerie? Po nuk po gjeja, shkovër, i thash, vlezër, nuk e di sa i natë mërë. Bile, unë kam pas shumë foto tila, se i sili në atë të shëja ato. I qoja, bile, kur isha në mësim, i qoja në orën e edukatës morale, sepse mësusi ishte shefi muzeut. Nuk gjeta, dhe më kemi lëviz shpimë shpije dhe në si humbën, më kam pasi një liber koleksion pullash. Të familjeris të gjitha. Jo, ngerim edhe pak të shpërthimi i gazit, nuk e kam dëgjuar këtë, pra në 81-in, në Bulqin shpërtheu gazit, që ka të ngjarë tjetë hidrogeni sotëm. Po sot i kontroluar, nësa atere jashtë kontrol. Krye elektrik i minjerës ishe gjëgjaj i me dhaj nuk i tonë më, një ingjinerë nivellit lartë. Do më dhënë, marri me dhjeta. Nuk dëgjove të pritej në shpi për këtë gjëma, pa? U fole egrë. U fole egrë, sepse në dëgjajim ishte krye elektrik i minjerës. Ai kishte marruar ingjinerë elektrike dhe e mbajtën pedagog. Se ishte ekselent. Edhe, mirë po, në atë kod, vdic të dimanshëm, vjen Lamik e Këprifti drejtor. Edhe ai shoke, mik i ngushtë i babës. Thotë, ta marim Aslanin, se na duhet, po da marim pa tjetër. Mi po, a e kishtë ëndër të rindën të ranë dhe pësejsh, si me thënë traumë, po si me marim këto, po kuja është të vlajtë matë, se ishte vlajtë matë, se ishte si papa. A i donde të rindë pedagog, ta e morë të punë. Tiranë, normal, dhe ishte me djeta. Edhe ishte njëri, dhe më në qefli, kishtë... Shok të një tërshane nëra me të pas, pinte me të doninë, se ishe që flikë, përës. Këta e mora dhe që më një njërë? E mora që më njërë. Dhe ndodhe kjo incidenti, unë majmë në të shpia ishe super i stresum, super ashtu e ardhi se rinin të ne. Edhe i tha, babës, ti e Pinochet, i tha. Pse? Po sepse më more, ke përës. Po, dhe me thënë, bë një jetim, i cile jetimin, zori që a i shkishë lidhje. S'kishtë të lidhje, a, etoj, do më thëmë vlaj, etoj për vlajnë, pavarësisht. Si, ishte krye elektrik, krye elektrik. Kuptoj, që duhet të etoj, punën e ti. Tjetër, gjithu e tu. Por problemi është që nuk në zorë, pa ishte shumë nakë, thunë, dhe më në, isha fmi, për etoj, a i thonë të do vinë më arrestojnë. Kishin frikë? Po, kishte frikë. Lardi baba i tha, hamo, që ke bërë, ti e Pinochet i tha, se ishte Pinochet i në atë koshëm. Po, doli, dhe me thënë... Në fund, bati edhe kush përgjegjësi për këtë ngjarje? Pa, bati. Kishte njerës që futën bërë, kishte njerës kotë. Për shumë, kanë qenë vite më pas, ma ime në 86-87, për një shpërthim tjilë, që ishe shpërthim me i voglë, u arrestun gjysma e kuadrove në minjerë. Drejtori, sekretari pari, peshkopisë, tjetje. Në atë ku, babajim... Do me thënë, për një shpërthim në minjerë, kishte baj përgjësi. Jo se duha që të bëjnë që kërësi me këko. E ke vënrej që fritët për ditë tje në lajme, dhe shikon, diqa i diqminatorë, heshtje. Në atë ku, kishte aksidente. Për aksidente, kishte një skuadra avarë shpërtimi, nivellit lartë. Si ishte?
skuadër speciale, që ishte gati. Ishte gati. Aty kanë punu, domethënë, dy familjarë të mi. Xhaxhaja im më të pas, që vdiqi i ri, edhe vdiqi i ri nga stresi që kishte, ishte një skuadër, po themi, nivel lart shpëtuese, që ata mund të bënin, edhe pikrisht këtë du të them, që mund të bënin zjarfikës nivel lart, ishin mekanik, ishin elektricist, dhe ato u bën pjesë kësaj skuadra varshpëtuese, ato bënin stërvitje fizike, do më thënë, po stërvitje fizike të nivel lartë, stërvitje si të shpëtojmë, ndihmë në parë, ishin specialist të kulturës shpëtimit, dhe ato se aksidente kanë ndodhë, dhe kanë shpëtur mjaft njerëz, ose kanë djerë edhe do më thënë, dhe trauma atyre, thonë të kemi nxjerrë copa njerëzish, dhe do më thënë, vuan, si do mos, e më tregon të Xhaxhajt, që ishte i vogli, edhe kishim shumë mardhëni me te, dhe i nxorën në pension vitin 90, 50 vjeqë, ja, sa jam unë sot, a se qërën menë, unë kam fëmit, do më thënë, a që ishte të Xhaxhajt, nxjerët pension, i kam jeftë. Po mund të qështë zjarfikës, me ishte specialist i nivellit lartë, dhe me thënë për raste, atë po themë, dhe po themi, kur ndodhi në Rumuja, ka histori në Natko Kromi, po themi, janë ca grafiqe aty. Mi të regotë, lutëm grafiqe. Bulqisa ka prodhu Krom shumë. Ja, ndalojmë një sekundë, sëpse ndaluam të kë avari, pa shkuar të prodhimet e kromit, vetëm një sekundë të të pysë për diçka, pra do me thënë, kishte një skuadër të gatshme avari shpëtimi dhe kishte edhe përgjegjësi për çdo rast. Do me thënë, nuk ndodhte që ti vdes dhe ata që ishin, më shumë disin ata që kishin përgjegjësi, do me thënë, disin së brëndshme, nga Afrika, kishe përgjegjësi për jetën e njeriut. Edhe një gjë, më thënë të Burgosit, paguheshin të Burgosit? Paguheshin. Si të tjerët? Si të tjerët, paguheshin, po me rogë. Madje ka qenë edhe një, po themi një loj bonusi, që po bërë 2-3 norma, përfitoje, u le dinim. Shpërblim. Por kampi, ose kampi të Burgosit, që ishë Vulqis, ka qenë një, do me thënë, mund di njëherë kur baba ishte deputet, përshkonë të një milat, do me rrugës për me shkun për Shkopi, në alen disa autokolonën, më në më bajnë, e morën lokal, pinë, e hangrën, ne u bëmë më rakë, kur qëshin marë, do me thënë, ato janë njerës që sot, do me thënë, kanë jetën e tyre, do me thënë, ka pas mardhënë, bile kemi disa objekte në shpi që e kanë falë, se punonin. Pra ju nuk e bënit të që, a ishi Burgosur, jo, a ishte njeri, si gjithë të tjeret. Ndërko, më bërë për shtypje që vdicin të Burgosurit, apo dhe të tjerë vdistin. Aty vdicin të Burgosurit, sepse, nuk e di atë rast, si ndodhi, po ajo galeri ku vdicin të Burgosur, kishte edhe jo të Burgosur. A, kuptaj. Bile, unë, në atë galeri, kur kam marru shkollën, dhe më dhe në vitën e parë shkollës me, kam punu si ndim se elektricist. Pse ke punuar të një njërë? Po, verës punoja. Verë punoja. Dhe më dhe në, qoja saldatricin, po, gjithë punonim. Punonim në minjerë. Minjera ishte jeta juaj, e të gjithve. Dhe më dhe në, ne në shpinë tonë, vinë të pak, ka pas fiksim që vinë të pak në drejkë flente, po nuk rinë të në shpi. Jeton dhe në minjera. Dëmë dhënë, e gjitha ishte minjera, dëmë dhënë, kromi, edhe shqetsoj plani, se në atë kohë duhet përdoj shumë. Ja, vemi ke plani, atërë, vemi ke plani. Kjo që kam është... Unë është një dokument shumë i ri, i vitit 2000, kur papaj punoj në Alp Krom. Doja të gjeja të vjeta, nuk i gjeta. A, kjo është Alp Kromit e vonshme, 2000. Dëmë dhe njëse një ri fiksum. Po, me gjitha të ti i di të vjetra. Po, i di. Dëmë dhe në, Bulqisa përdojnë një sasit ma dhe kromi. Dhe aje që është më rëndësishme është që, sidomos pas vitit, pas prishis me kinën, Bulqisa ka pas krom poshtë, si i thojnë, do më të në që ishte 25% edhe sipër. Dhe pjesa e kromit, po themi poshtë 25% shite në kinë për klerin, ose një Jugoslavijë. Pra me...
Po pastaj kurse pjesa sipër 45% shitej. Pra se thon që Kina na jepte falas. Ka falas. Ka falas. Thjesht nuk ta paguam dhe me klerin. Kurse sipër 45% shitej perëndim me valutë. Dhe shteti në atë kohë çonte. Se kuptova sipër 45%? Domethënë kromi, guri kromit ka një po themi 45% CRO2 që është xheror kromi dhe pjesa tjetër është gur, është hekur, është kurse pjesa pra është më i pasur. Dhe pjesa më të pasur që kthehet që se kromi sot është bazë për industrinë. Jo sot, por gjithmonë industrinë e armëve, industrinë po themi të shpiakeve, industrinë elektronike sidomos dhe në atë kohë në, do më thënë, ky lloj kromi shitej në euro perëndimore për valutë, pra shteti munges valutës dhe problemi ishte se europianët i thonin që ti nuk e ke kromin e mirë. Edhe çonin specialist dhe babai im, nga që ishim një njohës perfekt i kromit, ka shkuar në Suedi, në Gjermani perëndimore, në Vjenë, në Turqi, në Greqi, në Itali, sidomos, po në Suedi, Gjermani perëndimore në Düsseldorf, edhe në Itali, në portin e Gjenovas, ku është dërguar kromi cilësisë parë. Edhe na tregonte, domethënë, peripecit që bërin me kompanitë, se ato donin të ulin, ishte tregti. Më po shkonte një përfaqësues i sigurimit, edhe baba. Mi po, do me thënë, kryon të mardhëni, madje kur ka linë vlajt tret, ka qenë Gjermani, edhe thonë që na respektune, ka pas një tjetër respekt për Shqiprinë, për, po themi, mënyrën e punës. Për seriozitetin. Për cilën prodhoj dhe shkonde. Prodhoj një sasi e madhe. Dhe, do me thënë, mi po, ajo që unë i shof, do me thënë, edhe duhet të regoj këtu punë në babajt, është mënyra se si ai, do me thënë, se unë nuk besoj se ka një CEO në Shqipëri që ka 5.000 punëtorë. Se si sillej me njerëzit, do me thënë, me punojësit, me njerëzit, dhe kjo pa kur vdiqë në funeral, vini njerëzit më thosht, unë e se harroj, sepse më tha mu, ti ke shumë, i tha babet, ka shumë fëmi, do të ave me fadron, se do japim rokë të madhe. Pra, kishte një loj, dhe ishte një humanist në kuptimin e plot fjales, dhe kur doli, do me thënë, në dieta, doli pa punë, ose doli në pension, rrinte vetëm bulqizë. Rrinë gjithë kohën. Do më thënë, takon të njërës. Do më thënë, edhe, pse a ingeli pa punë? Në 1990... Kur mbyll minjera? Ma të regon do të momentin që kjo minjerë që prodhon dhe ajo minjerë u coptua në fund të, do më thënë, të regjimin komunistë, coptua në 3-4 minjera. Prodhun 3 drejtora, gjas me do e rrisi me shkatërën fare. Në 87-ën, bujari pëso një aksident, duke përvu se galerit e reja në gjithë mund të rezikshme. Duke përvu, a është armatura e mirë, pëso një aksident dhe i bjen kromin në këmbë. Dhe dy muaj që ndronë konvaleshent, hynë alëqi. Dhe i vinë një drejtor e kontrolit në Durrës, pra ndërmarrjes që merri me shitjen e kromit, e i thotë, hajde se na duhesh, se ti ke punu atje. Mi po, Gjelil Gjoni, sekretari i pari i Peshkopisë, thotë ja du bujarë dhe merë sekretar për ekonominë Peshkopi, po në fakt e merë për bulqizën, bulqizë rrinte. Edhe, do me thënë, sa më shumë shtyje regjimis, kishte lek, rrisnin planin. Rrisnin planin. Si e rrisnin? Shtoni më shumë sasin e kromit. A, kuptoj, do më thënë, duhet më nxjerrësh më shumë se na duhet. Po, se na duhet për lek. A, kuptoj. Dhe kjo kryon të stres, rrini numri punëtorëve, s'kishte shumë lek, do më thënë, shteti, atërë. E pra, filloj, do më thënë, ndërmarja, nuk ishte, filloj të binte. Të binte. Në vitet, unë majmen, do më thënë, fëminin e mi, Bulqisa ishte një parajs, ishte një grupë ingjinerash, që i thonin ati të kinemasë qytetit, që do s'jelish filan filnje pëshin listë. Dhe unë majmen kam pa ditë dashurie, Marcello Mastrojani, Marina Vladi, Babeta shko në luft. Filma, dhe me thënë, fantastik që jepë një ingjinerës, ishin korqarë, dhe mblidhëshin, a i shko, vinte i mërë dhe nuk i thoni një.
Për shembull, aty vinte të cilësia parë e karkalecave që nuk e han, nuk dinin njerëzit, nuk dinin. Thonë, madje mama jeme, zysha që ishte korçare, bëni si kështu në qytet kështu gatime me kotoleta, se nuk dinin. Bëni partin atë kohë. Po ti party. Po ishte ti party. Jo party, po super party, super party. Nuk mungon të asgjë. Atje s'kishte autorizim lavatrici, s'kishte autorizim. Për shembull, gjithçka ju mund t'i merrni, domethënë. Gjithë fisi im ka ble lavatrice, televizor, frigorifera. Domethënë njështë të mamës nga Durrës, nga Shkodra, blenin se s'kishte. Ne frigoriferin nga ble kur aksidentu babaj, sepse domethënë s'kishte nevojë, shumë ftoftë, e marrin frigorifer, e marrin balkon mishin. Edhe, po pra kishte kujton një jetë të bukur. Vërtet babaj ishte gjithkohës në punë, por jeta juaj ishte jetë... Domethënë ishte një grup dhe më bën përshtypje dhe shkolla ka qenë nivel. Për shumë, kush ka dal nga ajo shkollë, sot i kemi Selami Xhepën, Përparim Spahion, që kanë marru këtu me dhjeta. Pra, niveli nuk ka qenë aq, do më thënë, poshtë. Pse se kanë pas, do më thënë, kanë qenë njerëz nga gjithë Shqipëria, nga jugu, nga veriju, nga... Kur ishte momenti që ra, ndryshoj situata që... Do më thënë, kur atë aja kur ndodhën gjithë, do më thënë, mas prishjes me Kinës, pa, kur ndodhi dhe fillun, do të stresi i madhë. Do më thënë, si ashtë, si që ndodhë, do më thënë, kur s'ka naftë, arreston njerëz, atëherë, ndodhi në 87, mas aksidentë, pati fatë, babaj... Që u aksidentua, sa ndryshe do arrestoj? U arrestun një, do më thënë, shokët me të mushti. Por e babajnë edhe njifnin këtë të, po themi, njështë të bërës, si vini sa erë, ma di kanë arë në shpitë tonë, do më thënë, me përdarka, drejka, këshu, edhe njifnin edhe... Sëpse ishe idea që në qofë se s'ka, po sabotohet, do më thënë. E sabotohet, po, pa ishte... Babaj, fliste, apo preferon të nësë fliste me... Fliste, po, nuk ka se fliste shumë. Majmen kur ka vdekin Verhoxha, ishte sekretari pare rajonit, nëjti një vit, pas se mora vesht, unë isha shkoll, ikon Tiran, kur e erdi ka vdekin Vergi, pa ne ishte si ndodhe e. Por, në shkoj në Peshkopi, në të the shtatën mas aksidentit, në ndjetën ne shkum në Vlorë, në pushime, në kam punëtorve. Ira infarkt, në Vlorë, madje doktori parë tha ke ftofje, po kryetari i komunitetit Vlorës, Nedin Hoxha, ishte shok i babait, sepse kishin qenë Suedi bashkë, kanë takuar mbretin Gustav. Edhe kur kishte qenë ministër i tregtisë, edhe solli një doktor të nivelit lartë, domethënë kishte marrë në Bullgari, ai zbuloi, arriti, domethënë erdhi në Tiranë. Pastaj shkojnë në Hungari, ku bëri kurimin, ku erdi atje në Peshkopi prap, kur bën zgjedhje pluraliste, u caktu një kolegi babës për Bëlqis, i thanë ato njerës, po si ka mundësi, dhe me thënë, asiel këtë, kemi bujarin, s'kishtë që bënë, nuk donë të Gjelili, nuk donë të... se ka da Gjelili bujarin, asiel, edhe se kishin përplasje, edhe i thanë bujarin, edhe në aspektin politikë, më thëmë që është nga deputetet që ka fitu më shumë në gjithë, po themi, rekordin politik të 30 vjetëve, 75%. Wow! 75%. Do më thëmë, dësa, për ndër pyta unë, cilën parti, se i bjetë gjithë donin të ndryshonin, dësa i shkojnë me partinë. Partia punës, që bërë partia socialiste. Jo, a i ishte, do më thëmë, nuk ndryshoj, po, do më thëmë, në aspektin elektoral, ishte... Në atë kohë ishin 250 deputet që i zhide direkt. Pra, posë fitoj 50% do bëhej round 2, po bujarë fitoj 75%. Unë nuk besoj se ka 75%. 70% ka fitu Sali Berishën Kavaj, që matë rekorde. Pastaj, kur ishte deputet, është një nga 5 deputet që ka votu kunder ligjit 7501 të tokës. Ligjit të namorim qaftë qithëve. Edhe, do më thënë, unë bile... E pyët e ko më pas? Po, si se pyët e kam bërë një dosjer. Asa mirë. E kam bërë të Gazeta Shqipë në 2014, dhe si ma këti dosjeri që kam bërë unë, se shkova mora për qëzë verbalit, mënyra e votimit ishte krejtë pa regullë, dhe nuk është votuar si pas... Pra, nuk është votuar në tërësi. Dhe a i ligjë, kush do shoqatë, edhe e kam shkruar në shkrim. Mund të qojnë antikushtetuse? Mund të qojnë kushtetuse, asë një se qënë.
Aha, të kuptoj. Do me pra thënë, mundësia... ligji është i votuar keq. Do me thënë, që një ligj quhet i rregull, duhet votohet në parim, nen për nen dhe në tërësi. Ndërkohë që? Por, dokumenti kryesor në po themi në arkivin e kuvendit për një ligj është proces verbal i punimeve të kuvendit. Ai proces verbal nuk e ka dhe unë e kam ndjek në vitin 2014 dhe e kam shkru. Ai proces verbal nuk e tregon këtë pjesë dhe unë mendoj që mundësit për çdo shoqat nuk e ka, dhe e kam shkruar dhe asnjë nga këto shoqatat unë se kam bërë se nuk i kam mundësit, po them. Këto që e thonë, prona, ndërka që nuk vendë të shfuqizojnë ligjin, sepse kjo mundësia është... Po të pak të përvojnë. Ta përvojnë, po. Po babaj thotë që votova kundër, sepse së mundu... Nuk ka qenë vetëm babaj, ka qenë babaj në Qim Hysa i PS-s, ka qenë Abdi Baleta i PD-s, Hazem Hajdari i PD-s, duket edhe një dytë tjerë, kanë qenë nga gjithë partijë. Ishin kundër. Dhe në 92-shin, babaj nuk e vun kandidat për deputet, vun një kryetar të PS-s që buri mirë, po nuk ishte relevant. E kuptaj. Unë prita në 97-ën, po erdhi Luan Rama, Luani, shoku jem, miku jem, dhe me thënë, më erdhi keq në atë kohë, po dhe me thënë, po si a thash kur, se përse mund të ja them, se jemi shoku, mi që dhe Luani është më rëgjin nga e zonë, po doja shumë të vend të babaj, sepse... Po nuk e kërkove? Mendove që ai duhet ta kuptonte vetë. Po jo, PS-ja, po them. PS-ja, po kuptoj. Po megjithëse un jam i bindur që bujarin po ta vëni në 97 do fiton. Po nuk vaj. Sepse ishin njerëz i lidhur me territorin, me njerëzit. Dhe kjo është koncepti, domethënë un më mend, domethënë fushatën elektorale të 91-shit ku vinin njerëz që ishin Partisë Demokratike, thonin, do të bujar do votojnë për ty, po si do votoni për mua në PD, që ishin përskuptuar. Për shkak ka qenë një familje që ne kishim komshi të shtëpia vjetër, ato ishin me origjin, gjyshen e kishin italiane, babaj nga Berati, përshkutum, po i ati kishte qeni burgosë politik, në respektojnë, më thirin mu për dreka në ato shtëpia ku umsova italishtën, hanin spageti bolognese të bëra vetë pasta, në mësën, dhe ato, në mësën, i thanë, kurse në the dyshin, në mësën, pësëja si duket, Fatos Nano ja la Safet Zhulali, që s'kishtë lidhe me Vlqisën. A ja la vetë? 100%. Vetë. Sepse, që lidhe kishtë Safet Zhulali me Vlqisën? Do me thënë, jullim paka shumë në vitet, si gazetare politikë, ke kuptuar që ata janë bashkë. Pa dyshim. Po që lidhe kishtë kandidati që ju vu në Vlqisë, bëllën unë një ofë. Po ishte kandidat, do me thënë, mëse normal. Jo në Bujari ishte kafsh politikës e kështë marrë shtapës. Ata i thanë që Bulqisën e keni jo. Po, e mërë, Safet Zhulali s'kishte lidhje me Bulqisën. Vinte nga Peshkopia, kishte qenë mësues dhe profesor radioamatorizim dhe lojtar shahu në Peshkopi, për në Bulqisë s'kishte pasur në i lidhje. Dhe e alan, zonë të lirë, mas të e mori, a zemë Hajdari, pra e lanë Bulqisën, sot galerit i kanë njerës të krimit. Njërës të frikshëm, ju keni pa vrasje, jo kishtë galerin Bulqisë, njërës që as kishtë bile baba në fund tjetës, punoj për disa subjekte dvogla të cilët as nuk e pagunin me vënesë, ju bënd të projektet. Ma di ka qenë një personaj shumë i famshëm atëherë, e ka vdekë shkreta, erdi në dasmë në time, e i tha, unë ta kam bërë dasmë, në tha, të është ti nuk i mbanë me leket, ishin personajet të të mërshme. Më nga vini këta njërët? Nga krimi, nga rruga. Dhe mërë një licenësën, po. Direkt, ju epe. Edhe në kotë përdës, edhe në kotë pësës. Mi po, baba që ishte, dhe më thënë, babaj në kuptimin, dhe më thënë, literal të fjallë si minjerë, se një iftesh një njërë. Nuk ikte do, dhe më thënë, edhe pësa ta se paguani natyrin taj. Po jo, dhe më thënë, profesionistë, pësa e njifte këtu, dhe më thënë, si gjepat e vetë, dhe ju bëndë ato projekte, pësa ku të punon të më? Po thelbi e këtë të punon... Babaj, nuk kiku nga Bulqisa? Në 87-ën e trasënë në Peshkopi. Mas në shkojmë Bulqisë, drejtori i që e në kotë PD-s, e caktoj në Laçi ishte një, po themi, zyra e cilësis, ku Bulqisa qonë të malin Durrës, drejtë portit. Kontrolor. Të i një zyrë. Unë shkova në Shkodër, në universitet, dhe mas në të roqa familjen, atje blem
ikëm nga peshkopia shumë Shkodër dhe baba vinte nga Laçi në Shkodër. Mas në 97 ndodh një gjë e tillë. Më thë, ndodh që gjithë gazeta koha jonë shkon te Independenti. Oh. Unë isha gazetar i kohet. Thot Nikol Lesi, erdhët ma rrogën, a do shkosh marrësh në intervist komandant, ditalisht po, komandantin e Albës shkova, edhe përplasa me Jonila Godolin nga Independenti. E thashun koha jonë, a morë intervist, a po vjen këtu, më thamun, për thash jam vitë fundit shkollë, hajde, hajde. E thash, hajde, e fillon erdhën gjithë, pas, gjithë familje erdhën në Tiranë. Erdhën në Tiranë, do dhe ju të roqë një kolla. Po, fix, fix. Koha jonë, një kohë e çuditshme në fakt, duhet ta pranojmë. Po, do më thënë, më i mendhëndri erdhi, se dhe ka vdekur, erdhi me një, kishe biznes mishi, erdhi në Tiranë, se fakt Tiranë kishe mundësi, punësoj 12 mishi që fëmijë, të kohë, i bëri kasapë. Sa çuditshme ishte koha, se cili vajti në pikrish, në gjë që sa dinte që u bënte aty për aty situata. Ndërkohë që ty të ndihmoi për të filluar punë italishtja e zonjës ku haje bolonjeza. Italishtja, do të thënë në Vulqis ishte një ai ishte një personazh fantastik, ka dalë, ka shkruar shumë për të, Ezio Gimitiku, njëri i rrallë. Ishte specialisti ashensorave, që i themi sot, po në atë kohë, a ishte më i mirë në Shqipëri. Dhe mbanin, a i kryoj dhe një, po themi një repart mekanik nivellit lartë, ku trajnoj saldatore, tjere, tjere, dhe në fund, kur sigurimi shtetit e mori arrestoj, edhe kur i dolen, pro, po themi dishepët, se ishte si Jezu Krisht, kishte dishepët e ti, ai do më thënë i tha, që punë keni ju, i blej shau, i ka mund, majti burgun, dhe doli në fund në nëndjetën, vdicë. Fëmite Ecios jetojnë në Itali, do më thënë, jetë atyre ka qenë shumë e vështirë, do më thënë, jetë e vështirë, do më thënë, sidomos për njerës që i ki, edhe ka pas shumë, që kishin probleme me regjimin. Dhe kjo është një familje, për një familje që dhe më thënë, unë rria shumë të këta dhe njërësit të afronin të, dhe sot në Facebook më flasin kur shkruj në herë në përvitorë përbohë me gjithë respekt për njërës edhe pse kanë vujtë shumë me respekt të madhë. A i dishë ambasadori nga Burgu? Ma nga Burgu, me njërë, nëse përbaloj do të... Nuk e përbaloj, ishte të marë, dhe më thënë. Për ka pas shumë të tilë, dhe më thënë, që dhe më thënë, ka... Ajo minjera ka qenë shumë e fështirë. Edhe unë them që kur isha vjetë në Bulqis... Ishte përshkak se pati një aksident në minjerë? Jo, jo, e ka kanë u burgos për një aksident? Jo, më burgos për thjesht për politikë. Jo, i lidhë me Meqeo, futja kotë. Aha, kur rame Meqeo. Kur rame Meqeo. Historitë që morën në qafë. Dhe me thënë, ishte lidhë... Dhe me thënë, ishte koha kur nuk bëj plani... Dikush duhet kokë turko. Nodhi shpërthim, nodhi një incident, dhe me thënë... Dhe me thënë, dhe punojë në minjerë ishte të punojë me kokën në... Në torbë. Në torbë. Por ka pasur edhe njerës që përshëminator punojnë shumë dhe kanë punu. Dhe një pjesë e madhe intelektualve Vulqizës janë fëmi minatorës. Mërshin rogat të larta dhe problemi tyre ishte të shkollojnë fëmitë. Dhe u kryu një loj... Qa, bitëm, unë e kuptoj këtë thashtë që në fillim për babajnë tim, që sa do që ra sistemi, njerëzit e ati sistemi kishin këtë problem. U bët, të bët, që të bët, mene. Do t'i bëjmë të gjitha, po fëmijet të nashkollohen. Dhe ajo ma madhe ishte këto familjet e punëtorve, të cilët sakrifikonin më shumë për shkollimi, dhe po t'i shofi sot se unë i takoj, do më thënë janë në përpunra, në perëndim. Janë ku dobile, shumë minjerës e kanë marrë në Kanada, në Amerikë, punojnë atje, në më thënë, ose shka shumë në Itali. Do duhet të përshëndesim të gjithë, ju që jeni duke në ndjekur, prindrit tuaj kanë punuar, vuajtur dhe jetuar në minjerën në Bulqisës, ju përshëndesim të gjithë nga rëfimi idealit të një minatori, të një inxhinieri, të njeriu që e deshi minjerën deri në fund. Ma bën diçka për shtypje, gjitha njerëz të shpërndarë në botë që unë i ndjej kur bashkohen duke dëgjuar rëfime të tilla.
nuk i kthyen më kur kokën pas nga ajo koha që ti e kujton në femëri, nga ajo koha një bulqiza tjetër. Domethënë, po, si është bulqiza tani? Bulqiza sot unë isha vjet. Unë inxhinier Jorgo kam qenë. Jorgo Kola. Oh, ishte një gjeologët më të lartë. Ai është erudit. Unë nuk e kam përmeti. Ai ka, domethënë ka qenë erudit. Unë kam qenë nga fundi ti në një shtëpi në oaz në bulqiz, domethënë ai ishte një njeri domethënë i papar. E shoqja e Jorgos ka qenë edukatore i Mikofsh, si Leni. Jo, e nga trova. Leni. Okay. Okay, edukatore jo, dhe është posë... Djalin e Jorgos e kam pas në... po themi paralel, excellent. Shkoj e mbaj më nëta, si ta një shpinë e ti në apartament, në katë 2 ose të 3. Katë 2-3. Pa, kur i shkova. I shkova për një... për ta intervistuar. Erudit. Nuk jeton më, por dua të them që a ishte aty, akoma nuk ikte. Njerëz të tjerë. Dhe ishte nga jugu. Po, si ishte nga Bushkisa, po. Si nga Përmeti. Edonte. Madje edhe Edi fliste si me na, jo nga. Ne kishim zysh letërsion, fliste shkodranë, se mama shkodrane. Dhe na vuri nota tulta pse flasim me dialekt, sepse kemi me fol. Po këta njerëz e deshëm për gjithmonë Bulqizën. Ëndër Bulqiza ishte ka pas shumë, domethënë fabula e Bulqiza përveç se u kthye një realitet ekonomik, pa. Realitet i dhimbshëm, se ishte edhe burgu, ishin edhe rrëfime dramatik ku dolën, domethënë malit e dukshëm i Ziaçeles aty doli. Romani i Ziaçeles, po kishte edhe jetë sociale. Në më njëtë mirë, në më dhënë martesa, histori, që sot, kësaj dite, po them, babaj im, e merin telefon një shok i vet nga Tepelena, që kishtë punu në Bulqiz, rinin, bënin, të më nga i uveri. Ishim afer, gjitha dhe më thënë, nuk ishte bardhë dhe zi. Po, do të thënë, po atëre si përfundoi se kjo është një gjë për të kuptuar. Pra, si përfundoi kjo zonë në dorën e pikërisht jo dha krimit, sepse Bulqiza u coptua dhe pasi erdhi, do të thënë, pas 90-s, ajo degradoi. Nuk pati asnjë logjikë ekonomike apo investim. Madje më mend baba doli në ishte një emision e Thiri Mirgazhani që punon ku redaktorët e Dudushin Top Channel dhe doli Bërtiti 2007-a. Bërtiti bënë fort, tha, e s'kini bazë investime, mi pa... Gjë, dhe sot ka një... Ishte qëllim shme, thoshte babaj? Apo jo, nuk e thoshte këtë gjë. Po, dhe nëse tani, mas të ndjetës, gjithë shka ishte këshu si... Thelbi, bujari thoshte që si pas logaritjeve tona, mund të kishte edhe gabim, aty ka rezervë pa fund. Ka. Edhe për 200 vjetë. Wow. Mi për problemi është sepse në Bulqiz sot kromi shumë thellë, sepse është... Po është punuar keqë për saj, përveç tjera. Po është punuar pa fund, vetëm për t'i marrë. Po t'ja marrë. Erdhën japonezët, ma t'i kanë qenë të shpia jonë, 82-shin, 3 ingjinerë japonezë, thanë, nuk në levërdisë në Bulqiz, do shkëm në Afrikë Tjugut. Se Japonia në të kohë, merë të teli në Shkodër, dhe erdhën Bulqiz për t'pa kromë një, ma keni thellë, tha. Si interesonte, sepse kushtonte më shumë të anëzirje. A ma ka një gjë, në kohë krizash, me gjitha të kromi shitet, herë ullet, herë, për kush e shesin, kush e ndjerin. Po të shofi, sot ka një stabilimet kërësor që ka një kompani Balfin, e cila ka pak punëtor, ka dhe galeri pa fun që janë, aty ndodhin ato. 60 vjeç punëtor minator. Shiko, këtë po mendoja, e para njerë mosha, thashtë, si punonaj. Si e pranojnë të punoj? Vjetë, par vjetë diq një bashkëtar i imi nga Peladhije, marrën plaku, bëzjarën tarë dhe ajnë këtë moshë, po si mund të punojë? Do më thënë, nuk punonë. Ato janë specialistë dhe pakës, shumë që kanë ikësot, i ke jashtë, dhe janë në përpunat mirë në Talinë e Veriut. Kështu që këta që kanë ngellur, punojnë sepse s'ka kra punë dhe atyru e duhe lekët. Dhe po vdesin? Në Bulqiz, sot, dikur Bulqiza ka qenë një qytet më në 7.000, 8.000 banor, pra një qytet ku ke pas ndërmarje, ke pas, le që ishte më njëra. Sot, aty, aje në qytet i vdekur. Ska njërës? Po, ska njërë, nuk ecet me turizm, turizm mund eca, po themi në pjesën, oke, edhe ajo pjesë mund, se rruga arbit aty ka kriju shumë oportunitete, po prap. Dhe më thonë, logika ekonomike e kësaj miniere, për cilën babaj thoshte ka dhe për 200 vjetë, është në duar të njërës dhe që ne nuk e tim... Shitet kromi, edhe nuk e kanë nga Bulqiza, janë gjithë banë,
janë jashtë bulqizës, janë njerëz të lidhur me lart, njerëz të krimit, njerëz politikës. Të cilët kanë nga një galeri aty. Kanë lidhje. Po. Dhe në fakt ajo që dëgohet është vetëm për vdekje njerëzish, minatorësh, nuk dëgjon ndonjë që të ketë ndonjë ripërgjegjësi të marrë ndonjë. Të dëgjon asgjë për këtë. Dhe ndodhin në për kompani ose galeri që janë po themi vrimë të zeza. Dhe këtu është edhe faji jon. Me Ramet pas Baxhaku bënte me fëmijët që lidhin krom në atë kohë, sot mbledhin mëse kanë ikë, gjithë janë rritën. Por këto galeri që janë vrimet e zeza, punën 10 veta, 4 veta. Kaq pak. Domthon, ai ka një galeri punën 4 veta. Gjithë sa krom edhe. Fut lekët ai, ble makina, bëj ndonjë media ndërkohë? Po. Dhe këtu shteti nuk ndryn. Aty do ta marr shteti. Po. Siç është në çdo vend botës. Domthon, që mund të ndodhë në Gjermani, në Francë, po themi njëve dhe në rajon, të ketë njerës që nuk kanë lidhje, dhe me dhe njerës, me ndo, këto që ishin njerës të hurit e të litarit, me rrimë bëvajnë tim si konsulent, dhe leket një pjesë i dhanë, kur vdicë aty në varim, një pjesë nuk i dhanë, ke presë. Ja dhanë leket pas tekes. Po, më i mëndë njerë i sotë. Soli rovë. Soja soli mamë, sa lekë, po. Po, dhe me thënë, po, qishtë, edhe kjo nuk lejo, si mund punoj aji titulari një njëri, ose një personaj, i cili shka lidhje. Ndërkohë që bëhet fjallë për një përpasurive më të mdha të vëndit. Po, ta një, momenti që fritat që zburë hidrogeni, ku shë ka në dorë? Kjo është një njëgë më madhë. Pra, ne të thashu në aspekt në gazit. Të thashë sepse mu se kam një gjunë në shpi. Po thonin gjithë nuk ka gaz. Kishte një loj. Edhe, dhe më thënë, aty ka pas një farë kohë që edhe ajrimi nuk bëj do të me ajrë të komprimum, për bëj me ventilator, sepse thoshin shpërthen. Po, gaze. Ata e kanë ditur, dhe më dhe që kishte. Po të qështë, se kjo qonë në ajrë për pistoletat që shponin minjerat. Vonu bën një projekt për quar dhe ajrin në ty. Mi po bën projekt pilot vetëm një galeri nga Afrika se mund të shpërthej. Shpërthente, si që dhe shka shpërthyër, si që ndodhi atere, e kuptoj. Kështu që tani që ka ndodhur, pra nuk është zbuluar ti qka ere. Se ke ndjekur, po mendon që së shere, këj fakt. I ri është fakti që... Po nuk e kanë ditë ato, varet se si është... Po nuk e di, nuk e saja studiu, se... Majmen, shumë shokë e miqë babë si thoshin, po pëse së bëmë dojtë doktoraturën, po që më dojtë doktoraturën, ku kam kohën për doktoraturën, që rritë gjithë kohën, po... Ore, akademia du të ma shofi ata që kam bërë, ta marrë edhe si gratë shkencore në kuptimin, sa e që bënë minjerë, është një loj punimi shkencore, se prathohi, ose punohi për ditë në... Po themi ja kjo e rrugës arbrit, projekti. Po, projekti qëndzorë, dhe është punë që, në punë që ata e përdojnë, ata punon, po. Sot është një projekt një infrastrukturor, në atë kohë bëjë të vindë nga Miloti, nga Hekurudha, nga Miloti, të vindë me tren. Po, sot së përdojnë me vëllqisa. Babajnë ku e... Quat banesën e fundit? Është në të finë. Në të finë, e mbajtët këtu. Nuk bajti atje ku kishte... Jo, sepse edhe kur vëti gjëgjaj, tha... Por te jemi këtu, pëse të shkërëm atje. Ikët, do me thamë, përfundimisht nga bulqisa. Edhe pëse lanë jetën atje. Ka nikë gjithë. Sepse edhe kjo ishte skandal. Dëmë dhe në prishja e qyteteve, prishja e... Dëmë dhe në ato mikërkozë të cilët nuk ka se ishin aqë të shkatruar. Dëmë dhe në bulqisa, dëmë dhe në edhe sot është bashki. Mi për një bashki kotë. Bashki që s'ka një lojlë, bile, sot Bulqiza është më e madhe administrativisë se ka qenë kohë të nëndjetës. Bulqiza në të kohë ishte Bulqiza dhe disa fshatra për rrethë, deri të ura qitetë, përse vinte pjesët tjetër. Sot Bashkia Bulqiza ka dhe Gollobordën, por nuk ka rritë të ketë një lojë eficiencë dhe sinodhi jetimet e famshme, sepse në ujtë sjellë të punët publike. Ore,
çat duhet për minjerën. Esakt. Mo aty thelbi është minjera. Për minjera. Aty është minjera, çfarë do bësh ti me minjera? Po kët nuk e bën dot bashkia, duhet jo, ta bëj shteti. Domethënë nuk ka, bërën. Nuk e dëgjuar. I kam thju Edi Ramës, më mend një mesazh ku ishte gazetari i Shqipit. Pasi foli baba në kështu top show. Dudushi edhe ishte një kështu që bënte konsultim PS-s. Baba deputeti PS-s. I thosh, "Ore thirrë, kështu bën një po themi një seminar, po bëni konsultime, thirre, do më thënë, t'ja për e dete veta. Asë më kthej përgjigje. Kur bëm një intervist me Fred Pezën të Shqipi, ishte që dit nga varfëria në Bulqisë, se se dinte. Të më thënë, e kjerë, të më thënë, ua, tha, ishte të mërë, tha, varfëria madhe. Fakt edhe unë, këtë kam, të kam qenë disa herë në Bulqisë në atë kohë, në kohën e... Po, ti ke qenë në parë ati, Bajaku. Jam futur në minjerë, jam futur komplet, por... kjo është... Kjo nuk është diçka që duhet të abisë, se ka plot zonde që kam pasuri natyrore, janë varfra. Nuk është pasuria që të pasuron. Po, pra, po. Është mendja. Po, rasti që bët me inxhinierin Rubikut, që e tha mënyrë të kthjellët, dhe më thënë mënyrë të kthjellët dhe shpjegon të aqë bukur, a se e shpjegon vetej, që kishe shku në Zvicër, normal, në atë kohë specialistët shkonin, edhe Bujarem ka hik në Suedi vetë. Të tregoj një gjë që se kam treguar në fakt, se gjatë intervistës të mu dhe thosha, a i kishte shumë e raktjeve dhe këtë intervistë, ta mua më shkërkuar atër e të mos flasë. Tani tha, si mundem të bëjum këtë intervistë? Dhe unë shpigova që kjo është një sërje mbyllur, ti mund të flasë, ata më thanë mos folë kur, qëfar profesionalizmi, qëfar serioziteti, qëfar bura, qëfar njerëzit, qëfar shqiptarësh, shumë e... Kanë punu me... Në zemër, me mëndje, me norma. Po sikur, po them një rast, thashe rastin e Avarush Pëtuzur, po edhe inxhinjera, Jorgo Koll, Jorgo Koll më ta merje në institutin e në Tirana, a ishte akademik, përdhonte, po themi, strategji, kishte... Ja uroj që familja tje duke në ndjekur, dhe kam ikur me përshtypjet më të mira nga ju shpi. Akademik, dhe ashtu kishte shumë Bulqiza, ka pasur Martin Cukala, është aty drejtori minjerës nga Tepelena, është poet, shkruan, është gjallë, babaj Alketës, kolegës tonë. Alketën e ke pasur kolege. Po, vajzë mirë shumë. Po, nuk ka shansë. Jem rrit me Alketën e me Artemoni. Në më dhënë, atë, unë kam rrijat e shpia tyre, ishë njerës thjesht, bë njerës të mirë, mërë, nga gjithë që kishte për... Në më dhenë, edhe Martini Bile ka bërë skenarin me një film të Ylli Pepos, dokumentar për Bulqizën. Bile është dhenë, kam duat e shof, se më patë thanë në të kohë për disa materiale, për si gjeta të saktohet. Êshtë mangësi e madhe që ne nuk kemi historirat e asaj kohë, po prandaj unë e bëra këtë. Pikrish, për këtë. Tregoni për prindrit tuaj, se prindrit tuaj, prindrit tanë janë Shqipëria. Janë Shqipëria. Dhe ne, unë e kuptoj këtë momentin që flasim për diktaturën, për burgosjet, për vrasjet e tjera, por problemi është që duhet flasim dhe për njerëzit, njerëzit që punuan. Ata nuk mund t'i fshejmë dhe t'kemi turpë të tregojmë që po, baba im punoj. Baba im punoj dhe punoj me përgjegjshmëri, me devotshmëri, sepse donte Shqipërinë. Dhe ne do flasim për baba dhara tanë, për nëna tona. Më thënë, duhet flasim pa, jo me tur, po me krenarit madhe. Andaj ju ftoj. Do thoja për aspektin e kësaj, për shumë, se unë mendoj, kam një tezë timen, që njerëzit posht ishin të pajtuar, se flasim për pajtimin kombëtar. Për shumë, baba im, me njerëz që kishin, në më thënë, probleme në biografi, i ka ndihmuar, sepse ma thonë ato, sot, ose e respektojnë më shumë se njerës që a i ka bërndere. Dhe majmen në shkohë dërë në 96, në kërë ishte kandidat për deputet në raundin 2 të Bari Borici. Dhe bënim shaka, votove për balin më fund. Qa balin më shumë mirë, thote. Pra, dhe më dhenë, njerëzit këtu nuk ka, dhe më dhenë, flasë poshtë në komunitet. Njerëzit e kanë bërë pajtimin me njëri tjetë. A të doja thoja. E kanë pranuar që i kanë shërbyrë Shqipëris me gjak, me djerës, me jetë. Ore, mund këtë bërë në i gabim, kush ka bërë krim, ka bërë krim, a e është kriminele, është tjetër gjë, kush ka bërë krim. A të do thëjma, në njëri që ka raf, ka vra, ka qenë gardian burgu, ka dhënu, a i s'del hapur. Nësak,
kjo është Shqipëria e cila e ka bërë pajtimin e vetë kombëtar, dhe në qofë se nuk flasim për prindrit tanë, ne nuk kemi si ta njohim Shqipërinë, se tani është kollaj, për shumë, ti shpjegosh ti fëmijës tënde, Arina i ta kupton këtë gjë, ja. E ka të vështirë. E ka shumë vështirë. Për ditë lindjen e djalit madh ishim në Bulqisë, që shkova atje, e shpjegova. Do me thënë, për ne kemi edhe mangësi dokumentare në përshpia. Po, është e vërtetë, si kemi kushtuar rëndësi. Erdhi në 10-tash 14 libra, të hodhëm. Po, si kemi kushtuar rëndësi. Ska gjë, pak nga pak. Unë isha në gazetarë në Shkodër, kur për transferoshin, kur marrë veshë, unë kishin hedhë librat. Ba. Po, pëse më oke, unë majmen kam pas edhe një arkiv gazetash, edhe një arkivim njërës. Arkiv, po, arkiv shumë i mirë, që vinde nga të shërë, me fotot në dhaja që. Që mund të kishim sot të gjitha, po s'ka që, ja, pak nga pak. Më ndodhë shpesh në fakt, ku intervistoj njërës që kanë bërë detin me notë, dhe kanë higur, kanë qarë detin, dhe më thonë që ta të regojmë historinë, se kur ja themi fëmive, nuk nga besojnë, dhe drejtë. Nuk nga besojnë, dhe ti heshtë, se nuk e kujtja të regosh më, andej. Në është bërë gujë, në është mëshë gujë me leshtë, të të s'kam kujtja them. Kështu që për fatë e ti dhe unë, ti po më dëgjonë. Për fatë, kemi cikle që akushtojmë historisë. Një ditë do në duen të gjitha. Jo, unë mendoj që janë edhe një mesaj për, dhe me thënë, po themi për Bulqizën, fund-fundit, që nesër nëse ndodhë hidrogeni. Hidrogeni, pa. Në dorë të kuj do jetë kuj hidrogeni? Pa, që do sepse ka pas një mënyrë organizimi e minjerë që mund të mos jetë njëjta, tani në fazën që s'ka më gjëra shtetërore, por ama dhe jo kjo që është aktualisht... Po specialistët më të mirë në të Bulqisës i kinë, Kanada, në Shëba dhe në Italinë e Veriut, dhe njofë specialist pa parë në zonën e Ligurjas dhe në Lombardi që janë, i kanë marrë punë me herë. Me herë. Teknikë, bile disa ishin edhe në takimin e Bustarësiqës, në Bustarësiqën, atë zonën aty që është ka pas edhe... Në takimin që bërë i Rama tani? I industri i kanë marrë. Po një atë disa pa... Sëpse ata thellë që të kanë nga Shqipëria, dhe më thënë. Pa i kanë lidhjet, pa tjetër që i kanë lidhjet. E mendojnë në njërë që këta njërës të cilët kanë qënë profesionistë dhe janë ndiku tjetër, mund të mendojnë një rikëthim në Bulqisë? Në Bulqisë, ato kanë blejnë shpi në Tiranë, Durës. Kuptoj, a i kanë blejnë shpi, dhe më thënë, nuk është të kanë... Po, kanë thënë... Shumica, unë i shofë në Tiranë, shumica, i takojnë Tiranë. Madje kemi qenë edhe në media 3-4 vetë, a kemi rrëshu që një fëshim... Bo, sa herëtojë Farhitha, pas kemi qenë. Pse se ka qenë një zonë ku kishtë një. Pra, du të themë, sot një shkollë në Tiranë, me një shkollë, po themi në Bulqisë, a diferenca madhe, ose një shkollë Edith Durham, ku kam në qunat, edhe gruan mësuse me i shkollë në Zberisht, ku jetoj, është nivelli, në shofre dhe edhe mënyra, kurse në atë kohë nuk ishtaj shumë. Se unë, kur shkoja në Shkodër, në mëzin të borë, ose më pushimit e dimër, bëja 3-4 ditë, sa të hape rruga në shkollë, në shkollë një më tjenarë në Shkodër, ku kisha djemë të tezës, dhe ngrija dorën ishe njësoj me... Ata. Me që ishe shkollë super cilësore, pra e kam fjallën, ka pas një loj, për themi, standartizimi, arsimi. Edhe jeta, në një farë mënyra. Të falimderoj shumë. Shumë falimderit, juve. Që erë të bëje këtë tregjë. Shumë falimderit, edhe më erdi ajo, si më thënë, ideja dhe thash... Nëse thash isha egzagjerua, do ma pranoj Rudina, po... Me knajsi. Shumë faleminderit. Me knajsi, presë zdo njëri i cili do të regoj jetën e babaje dhe një farë njëre jetën e Shqipërisë. Në fund të fundit ne e bëmë Shqipërinë, prindërit tanë, edhe ne vazhdojmë të bëjmë tani, se nuk ka të ngjarë që prindër profesionistë, prindër punëtorë, prindër të mirë të bëjmë fëmijë të këqinjë. Erë pasere, kur pyës për shumë Artan Hoxhën për ta djemët e shkathët botës krimit, më thotë që ata të gjojnë shumë nënat. Nuk ka të njarë që një nën, ti thotë fëmijës meru me krimin, bëhu kriminel vrit, kur vetë për shumë ka qënë gruaja një inxinjeri, një punëtori, një minatori, një profesionisti. Kështu që duhet të shikosh shumë qëfar ke qënë, qëfar lidhje ke pasur me punën, qëfar lidhje ke pasur me jetën,
çfarë lidhje ke me çfarë karakteri ke për të kuptuar ata fëmijët që do bësh. Nëse ti thua fëmijës ik sa më parë nga ky vend, ai do ikë. Nëse i thua të një parantezë. Isha unë sa kisha fillu se ka qenë një histori interesante kështu unë në atë kohë u bëra me freshin në masi, domethënë nuk e vum babën deputet etj. Pastaj fillova gazetar, shkova në shkollë në Shkodër, erdhi baba kishin thënë të njerëz aty, të familjes, njerëtarë që rrinte në punonte në Bulqiz, ne jetonim në Shkodër, pa jetonte në te hallat atë. Po më thëmë, gjej i vi se ti e ke shok për ndeli majkon, merri edhe i këtë. Ti më thëmë u ikë, po pëse si i këtë i thëmë? Se unë ika për ambasada, do më thëmë, isha gati me ikë, si isha këtu në shkollë të mesme në Tiranë. Erdi në Tiranë, më thëmë, ka martë, po i këtë ti do na internojnë. Si ti jo, ti më ke futë për të akurë në mëmë. Shiko, më dhëmë ti ke qenë dhe ingranuar pra në freshi. Po, kam qenë fillin, po. Nuk vazhdova, sepse, du më thënë, politika do bështetje, do para, po mësë anë e unë shkova në shkollë, shkoda se isha, du më kisha marru shkollë në mesme, edhe nuk pata mesatare për shkollë të lartë, se marrava elektronik, edhe nuk e punova në postë. Pastaj doja të shkoja në shkollë, vinte për shkruar. Ti shkruan shumë mirë tani. Unë të vëre që gjithçka që konkurova në Tiranë, Shkodër, sa nisën konkurset, edhe fitova historinë e gjeografisë në Shkodër, për Shkodër kisha njerëz të mi edhe nuk do rrihen konvikt. Aty pastaj unë ngranova, punova, domethënë gazetar. Duke vazhdon një i majt. Domethënë pa dyshimun ne si familjarisht kështu, pa unë mundon të jem sa më realist. Domethënë unë smut të shtirem ai që sjam, ëh, se pastaj gjithë din se kush, domethënë Bujari ka qenë në 2005-ën u bëmë LSI-në, se i mori me vete tanë për ishtë Ramet, dhe disa inxinjere të ju bëjmë këshu, dhe shikonin lirë metën si Mehmet Çeu. Unë i thoja, ore, po nuk është ashtu. E besonin metën? Ore, si Mehmet Çeu, a e në torë, thosht. A vërte da? Po të themë. Po ishte punëtor metën, fakt? Po që punë një fqe lirë metën, që ishte qenë të freshë. I thë, ore, i një të rezi, i thoja unë. Pse, nuk ishte punëtor metën? Në të jeshi kojo, po Monika? Monika ndryshe, Monika ndryshe. Po unë e shikojnë, nuk e shikojnë atë aspektin, po këto, do më dhe një gjithë. Besonin një gjithë që se këzistonë. Besonin një gjithë. Donin një gjithë që... Ata kërkonin dhe vetë qëllë, njëri unë që punon, se që Bujari ishte lirë me Mehmetin qështë e shkolla, do më dhe në, edhe nuk e arronë, dhe do të ashtë njëri që më ka qëmë shkollë. Kuptaj, kështë që kërkonin një të njashëm, që... Po, fikërisht. 2009-ën, të më thënë ata u, jo është këputë, është gënyën. është gënyën. Edhe ishën disa shokë, ingjinerë. Tani duke ndjekur karirën e metës, që me ndonë? Ka njërës më? Duke ditur se sa... Në atë kohë, në 2005-ën ishkun, majnë mëndë dhe një kushërim në Shkodër, që pashtu ishte i majtë. Në më thënë, ata gjithë është gënyën. Ma ditë e lagje që jetoja unë, të Selita Vogël, ishte një familje nga Skarpari, që thonë të ajibiri, ma ka vrarë, babajnë se tha voto për mu dhe shkoj për Berishën. Pra, ishte një loj zgënjimi kolektiv. Fakti që vajtë të qoj i votat të ndejtë. Fëtikështë, a duhet... Jo, duhet të kuptoj tani, do në gjarët të kushuar. Jo, s'ka njërë. Situatan, pastaj, po të futemi, pastaj, logikës analizës politike, sot nuk kama LSI-a që kryoj Ilir Meta, të pa e thonë Fatos Klosi, ajo ishte LSI-a. Ajo ishte LSI-a. Pjesa tjetër, pastaj, ishte partia Ilir të Monikës që... Dhe me dhe në jepë marim këtu atje, ca nga PD-ja, ca nga PS-ja. Tani që flasim, ti ishtë ti shikon të ndara, apo PS PD dhe kash? As PD-s? Shiko, është një proces i madh opozita, po. Unë bërë i shkrim për atë bashës që ishtë në gjithë atë... Po, në një qeshore, pa. Me një qeshore. Në bërë i përshqybe, pa. Unë bashën nuk e shofë si një loj, po themi një leadershipi, du dalë një emër kreti i ri. Nga opozita. Po një figur, po themi për kandidat, kurse këto du t'jenë që një loj grupi aleance, as atës po e qepin do të. Kuptaj, duhet në pëndrinë do t'jenë figur. Kur pash përplasjen Agram Sheja me Lapaj, atës përplasjen më shumë
sinkone PS-s, më në vend që përplasesh në KPD. Po. Ajo përplasja është përplasje pushteti, se pushteti, pra ata mendojnë pushtetin, si pas me e. Si përplasjen PS, në më dhe njështë një përplasje pushteti, pa dëshim që përplasjen politike është pushteti, erdi e Rama dhe s'keni pushtet, pushtet e keni për me e. Edhe kjo nuk ekziston, pa është fati madhë që t'jen gjithë bashkë, se mund t'a prishin këtë logikë, piramidale, se dhe logika piramidale, partia socialiste se gjiston kuptimin se qka qenë, këtu ka një mënyrë tjetër, përgjithsisht këshu për funksionat edhe në vëndet tjera politika, është më e personalizuar. E personalizuar, edhe është partia e Ramës, edhe për doja që përkërkon një Ramë. Ma dje, edhe Rama po të regon me punën, ose si me thëmë, lëvizit e ti që unë marë edhe ma shumë se sa atë që i ka marë PS-s. PS-s e më qëkojtë e 650. E për intervistën dje? E pash. Si, që me donë, si të duke? Ishe duel shumë i fort. Duel i fort. Pash, më bëri për shtypje pash të komentit e reportit, se të komentit e Ramës dje. Po, oke. Të komentit e reportit pash mjaft njërës që thonin, mi fa pa uara questo homo. Po, edhe report, qiko, report është një, unë e kam djekë shumë report, Sinkone Gabanelli. Gabanelli, që ishte më... Po, që ishte më i mirë dhe Sinkone Ranucci. Report ka shumë, dhe me dhenë, kundërshtime, dhe me dhenë, konsiderot që një lojë si themin e këto fiksje, këto që bëjnë, dhe me dhenë, logikë politike, konsiderot e tjilë, por, si me dhenë, shumë politikanë që nga edhe të majtë, Arenci, i kampanjës Vincenzo De Luca sa herë, të më thënë, Vincenzo De Luca bërë njëtë në gjemë Ramën, i shkoj në Kone Gabanelli, i shkoj gazetari dhe e mori nga poshtë, bënë këto, e dëmën të tipë kamerat të fshetë, asë këshë marë Benametaj. Së shkëra marë Ametaj? Fix. Edhe a i se pranoj, sa, o do bësh intervista mamë, dhe për, si me thënë, për ti sfidu, kështë vë edhe i kamer tjetër, dhe ndërko që ato shkun, kjo e dha direkt. Po, ja, nëzori për pare. Nëzori për pare. Do me thënë, para se të dilë të reporti, kjo e nëzori... Po, s'ka pëse ndodhë kjo, për se ti e gazetare që ke bajnë të... Musë majmen, edhe kur jo në televizion, edhe në gazet, ke bajnë të revizista pa fund, njerë që ke intervistu ti, edhe tos bajak, musë majmen, që ka intervistu në njeri. S'kan pas në herë probleme intervistat e tuja. Se i ke dhenë, ashtu si ke ndodhë. Jam korekt, jo. Së së fusë unë që me ndojë. Po pikrish pra, kjo është telbi. Kjo është telbi. Mi po ka i kjo loj gazetarije. Po, kjo është gjithandej. Duhet të bërnë. Nuk duhet të pysa për gazetarisë dhe sa për Raman, për mënyrën se si a i e menagjoj. Raman bërë një duel që i fitoj, për më ndimin të edhe është shkërova. Vë Ametaj, qëfar ishte, ku e kështë në gjyruar atë Ametaj? Pa e lajmëruar? Lokal, pa e lajmëruar. Ishte kamerë fshetë. Se dhe i po pinte, ishte duke pinte. Po hante makarona, hante makarona. O me kë, me gazetarin, më në ishte në djeni. Me gazetarin, me person tjetër. Më thëra, ishte në djeni që po bënde një biset, po i informonte, po jo që kjo do të transmitoj. Ose e kundërta. Ose e kundërta? Sepse një deklarat është deklarat që mund tjetë rëndësishmë për që i shkakton problemin gjyqë, e thrasin për dëshmitarë. Me këtë deklarat më këtë thrasin për dëshmitarë. A, kuptaj. Një intervjist e thrasin për dëshmitarë. Kështu që mund të këtë rëndë akord vetë për këtë gjithë, a i nuk është një i pandeu në zorë asë të ma kanë marë. Nuk e thrasin për dëshmitarë, pa. E ka përdorë, pa. Mund tjetë edhe kjo që sësh kamer e fshet, po është stisur në këtë mënyrë. Ameta ka interes të bëjë këtë gjë, ma di Ameta ma në lidhje me media tona. Me kë është i lidhur Ameta i këto? Me disa media, po thujse me 7% mediave. Vashdo një paguan do të thosh? Unë mendoj që po. Po, supse për qarë syve do nëzirin lajme të tinë? Unë mendoj që po. Se dikur? Po një pjesë ka e i mardhënë personale. A, e ka dhe mardhënë personale. Ameta e të është që të... Si që bënë Berisha, si që bënë Meta. E, kuptaj. Është një personaj Ametaj e ka dosin të mbyllur tashmë. Dosje Ametaj të është dosje e hetimit pasuror. E kuptaj. Ka sekestruar pronët, mund të bëtë një nesër, mund të sekestrojnë pronët tjera, dhe plus që është edhe hetimi i rastit Klosi, ja idës që mund të hapet edhe më shumë. Ka shikon lidhje. Në më dhe në dhe, ajë vepronë, në më mbrojtja më mjërë sulmi. Si a doli që të merë të... Azilin, në Zvicër.
Nuk e dija ka marë, sepse ka shumë enigme. Thonë edhe për Adriatic Lallën, Brazil. Po, unë nuk di që... Italia e hera një vend shumë i fqirë Brazil. Kupte. Kam shumë dyshime për këtë. Për, edhe për Lallën kam shumë dyshime. Unë e njof avokatin e Lallës, Sokol Azizin, kam shumë avet më shtetë dhe... Dëmëtën... A i nuk thot që e kam Brazil, Lalla. Jo, duat të kuptoj diçka për Ametaj. Ose ja, folën për babajnë të në gjithë kohës, një jetë e tërë në Bulqisë. Dhe kur vdiqë, i dhanë një rogë mamas që ta ketë, njërëzë që si paguan. Më thënë, e kupton qëfar, e kupton qa bëjnë ta njërës, të cilët, mardhënjën se kishin me babajnë të në, dhe kishin me zonës krujë ministrat, me këta zotrinë, që janë në varë, që janë në azil, e ku janë këta. Tërko, Ametaj, si zotri, me gruan e dytë, me fëmijën, jeton, jep dhe intervista, të më thënë në kuptimin, jeta e ti është, jetë shumë e mirë. Kështu që kjo është si një shambull, që pëse duhet të bëjën si babajut, vetë të punoj të le jetën, mund të bëjë si kjo. Pikrisht. Është modeli. Modeli, pra. Ma i mend, bileksu i thonin babajt tim, se në fshatin ton, Beladhi, ne kishim kullën e vjetër. Po kulla, ma i vjetër, bile ishte me qërpic, gjysma ishte me gur, pjesë tjetër me qërpic. Edhe në fund mëse ne, kërë ndryshu sistemi, një kushëri babajt aty bërë i shpi, thë baba merë gurët, mëse qaj kokën, asë pati farë problem. E thëmë, si së bëm të shpinë? Do më dhënë, se më njerë Bulqisë është një fuqi e madhe ekonomike, do më dhënë, kishte qymente pa fund, hekur pa fund. Bëje falas. Do më dhënë, bësë bëje fjalë. Edhe i thonë, more, ti si se bëmë, unë nuk jam budalaj, thonë shtë bujari. Po unë se bëjë, se po e bëja, po e bëra unë, do e bëjnë edhe tjerë, unë do t'jap një model. E kuptaj, kështu që Ameta e kishte të drejtë, më kujtohet një intervistë në Shqip në Top Channel dhe kisha me Gjergj Lucën. Gjergj Luca ishte në fillimet e veta, ishte shumë i nervozuar atëherë se sa po kishte marrë pse apo shtetin dhe po e pyeste çka keni ndërmend, si do qeverisni, çka po bëni. Dhe Ameta i thotë, do qeverisim me shembuj. Luca i fut një çfarë, ç'a shembuj do ke bëni ju more? Un po falimentoj, tha ç'a shembuj? Ja tha ti e shembull. Shembullun i tha Luca, se haroj atëra. Nëse kaloj kohë. Luca ndryshuan gjërat. Ndryshuan gjërat e gjeti vetë. Edhe konsideron vetëm model. Model. Luca e konsideron vetëm model. Ameta është në kërkim, ai që fliste për shembujt, që në fakt u bën një shembull për politikën, një shembull për politikën. Ishte njëri më i fuqishëm. Ishte njëri më i fuqishëm. Do më dhënë, po thëmë, gjithë kolegët tonë në kishin referencë në telefona, bënin... E di Ameta, i thema Ameta, se ishte njëri qëndshëm, në fakt, ishte, ajo është akoma, po besi kur nuk jeton, gjuna, s'ka kuptim të them këtë gjë, po në kuptimi një njëri cili të gjënde, i përsa ko, ti s'mun kishe marrë dhe një me Ramën, për shumë, Ameta në kishe me njërë. Arben Ameta të rinë të këtu. Do më thënë, nëse do të flatë, nëse do të rjetë, i të jetojnë jetë në vetë, Bettino Craxi shkojnë Tunizi se tha, unë nuk dua të bëj burgë, sepse unë jam personalitet ka qenë kryeministri i Italisë, por ama, do më thënë, a i nuk bëndë gjërat tila të akuzonë, a i fliste për logike, mëna i ishte politikanë, është tjetër gjë, bile edhe filmi i Gjani Amelios Hamamet, unë e kam ndjekë edhe më pëlqenë shumë dy herë, kam pa tre herë, e shpigon fix atë mardhënje të Craxit me nëse kishtë edhe një prapasken tjetër. A, batë keqë, se që pun ka, a betaj me Craxin e... Jo, më jo, ne nuk mund të nashkojmë mëndja që të bëjmë lidhje tila, këta nuk janë politikanë. Dhe Shqipëria nuk e bëri dot një klas të mirë politikanësh. Po sepse nuk janë votu, më. Ja, e kjo, e kjo. Unë prane e sola rrasë në bujarë. Më pëlqen mua Rama dhe jam aty i kam gjitha. Së po pëlqen Rama, s'ka ma zhë. Unë atë e them rrasin e bujarit. 75%, edhe pse komuniteti vogël, pësë ishte i vogël në të kohë, është një rrasë që unë nuk e gjej, ose e gjej rralë, në politikën shqiptare. Unë jam i bidhën që bujarit për të shkonte edhe masë, 10 vjetës do fiton, nëse se fiton dhe 75, po 50, e kuptaj, pra njerës të votuar. Po sepse kishin... Po su këthyë votimi, këta nuk do përveçan asë gjë. Pikrish, pra, Arben Ameta nuk ka është votuas njerë, ka qenë njëri i futur, kanë qenë shumë njerës sot në politikë, që nuk, aj që votohet, ure qofte dhe Tom Doshi, një farë mënyre, keqë mirë, por votimi direkt, në më dhe si që ka qenë 92-shin,
nuk ekziston. Edhe diçka që prapë më bëri përshtypje nga intervista, thënë, e gjitha është të bën shumë përshtypje. Tani flitet për njeriu numër 2 në Shqipëri në rëndësi. Se ka qenë zënës kryesisë edhe Peleshin, po nuk ishte këtë fuqi. Ja, nuk e ka pasur. Ka qenë Erjon Braçe, se ka pas të fuqi. Senida Mesi ke harruti? Po, s'e mbajmë fare, Senida. Nëse është tani Balluku, ka fuqi, po më shumë. Po është superministre. Është. Po, okay. Po, mund të thuash fuqenë gjashme me Ametaj. Gjithsesi jo, Ametaj duke se kur ishte Ametaj kishte influencë të vjetër. Influenca dhe të vjetra, dhe ishte kudo, i merë të gjitha. Influencë që nga shkolla e Kokalis. Manë me grupin që shkuan, ka që një grup, Rudina, që u shkolluan në Kennedy School me burst Kokalis, që nga Ametaj, Ben Mala, e, ka qenë disa. Do me thënë, unë e shofë si agent. Është agent për të shkolluar disa njerës që morën pasaj ekonomi në dorë. Ku arratisa me? Morën njerën ku punon të babaj. Ku arratisa me taj? Kryqi. I tha babajim Gremos Pashkos, kur ishin deputet, i tha se të dy, ndjes pas të dy, i tha, qo e nxerë, po mëse qo minus të lutëm. Mos i qo minus, se i të e të rrja zero, ta qo e zero, mos i qo minus. E, dhe më dhe këta njërës që u bën gati të merën e dorë fatet e vëndeve ku punuan prindri tanë. Dhe i morën edhe minjera ja ku është tani. Po, ore, ato specialist ku të shkërin të akorë shka trove, gjitha të ushtarak, pëse nuk u futën, se ishim i dit me këtu, folim për policin, me tanin e me mentor kikin. Pëse u futën mësuset e fiskulturës, drejtore policie, më të fuzion ushtarakët. Ishin më të mirët. U quan të punojnë të shesin banane, të punojnë bëja gjitë. Kështu që një loj agende ka qënë atërë. Pa dyshim. Që mendonë pjesës si dhe sështë Arben Ametaj. Pa dyshim. Ashtë. Atërë që ka i shpëtuar, personalisht. Nuk ka asnjë problem, përsa ko është pjesë e një agende që e pështetë. Pa dyshim, pjesë të agendave të përcaktuar për mendimin tim. Nuk janë, asnjë gjë nuk është rarsi. Atërës është një çudi që me vëndë nga vi kryeministër, Ametajna. Ja. Unë mendoj që ka, sot deri, do më dhënë, gjitha ndodhi dersa Shqipëria të futet NATO, se s'ka si këthejt mbrapa. S'ka më këthejnë pas. S'ka si këthejt mbrapa. Sepse ti e fut një drejtim përcaktum me vullë. Të dukshëm, nuk është me erët. Nuk këthejt më ajo rumënja. Ka, gjërat janë të hapura. Lërë më pastaj në momenti që ti futesh në Europë, pastaj është janë regullat e saj. Unë shof një emër tjetër, dhe me thënë që po më duket, më nështë ta kam kabim, Lea Ypin në shof. Shof Lean, që është personaj i dërguar... Doris, do futën politikë. Prej agendave të kujtë. Ndërkomtarë, agendat nërkomtarë. Te e shof, dhe me thënë, mund të shof të mundshme. E kuptoj, shumë interesanta, do ishte shumë mirë që një vajzë të futej në politikë. Dhe me thënë, pa e shofun, për nuk e di, dhe me thënë, e di si është puna, mua do më pëlqen të shumë dhe kjo është e çuditshme. Erë pas herë edhe unë mendoj këtë gjë. Kush janë ata që do zëvendësojnë këtë brez i cili është zëvendësuar dhe shikoj përreth. Nuk duhet të shikojmë përreth. Dhe nuk duhet të shikojmë as aq larg. Lea është një emër i mirë, shumë mirë, po janë ca njerëz që sta pret mendja. Për shembull, njeriu që mund të na përfaqësojë ne shqiptarët në Parlamentin Evropian. Si italian, tani është Marko. Marko, po. Ta pret mendja një mësues nga më të vegjël, unë se dia fare se ekzistonte. Ai ishte aty po duke bërë ca gjëra lokale në dukje. Një burë i artikuluar, një burë i jashtëzakonisht të mençur, një burë i mirë. Ndo që atë ditë, fantastik. Mua më kanë një shë, unë dua pa fund të fitoj a i. Fantastik. Pati Vardami në Greqi, më dori me macen, pa pikën e komplekseve për të thënë, jo mace, jo qene, si që kemi ne këtu, gjithë komplekse, gjithë ankthe jemi, më i ku macja tha janë vetëm në shpita, marrë një qik jatha, ku e kemë, të regoj dhe emrin, edhe më të regoj pse kërkon dhe votën. Politikishtë, sa ju ishe lartë shumë, politikishtë. Unë s'kam dëgjuar, po themi, një gjësh Belerin edhe Vardhanë. Niveli lartë. Niveli lartë. Jam dhe kort, s'kemi nevojt që kemi lartë. Jo, nuk kemi nevojt që kemi lartë. Ne i kemi njerëzit. Ne i kemi njerëzit, në duhet vetëm të hapim, jo vetëm sytë po dhe dritaret, se ne i majmë të mbyllura, sepse përshkak të agendave të atyre që paguajnë. Për atyre që paguajnë. Dhe kjo është një fatkeqësi më vete, flasim herë tjetër se ças kemi për të thënë. Se ne do të vim nga eksperienca e Kosovës që paguheshim me rog, me honorare, sigurime shoqërore, sigurime se na i paguan asnjëherë. Kujtohet që na gënjyen? Po kujtonim një ditë kur ishim në Athinë me Anila Bashën, thanë, si na i mbajnë sigurimet atëra? Kur të shkojmë në pension, na kujton Giovanni Shyti se ka dalë në pension, po? Se është i fiksuar, thotë,
Ma mungon, si disa kohë. Si unë dhe përvëndoni të të. Pse, se qaj do zonë s'ka lek. Për në kanë marrë atë. S'ka marrë atë sigurimet e viteve që kemi punuar. Qa fatke si, ja, se ne ankojemi për prindre që na dole me 200.000. Po ne? Po ne. Ne që kemi ngritë zërin gjithë kohës, na kanë gënjur vetë. Lërë më këta tani që s'marin as rogën, se ne vetëm sigurimin ta gënjuen. Po këtë brezit tani s'marin as rogën. Dhe kur shikoj që bërtasim e politikën, ja kuptoj, ja kuptoj halin, sepse ata s'marin rogën. Është për të ngritë duart për pjetë, se dhe pastaj ngrihemi e flasim, po nuk flasim për veten. Dhe kjo është faji i madh, ne nuk flasim për veten, dhe është turp që e quajmë veten gazetar. Ne jemi rrogëtar të atyre që bëjnë galeritë e kromit. Faleminderit, Ylli Panda. Kënaqësi që mund të flas me gazetar profesionist. Kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit, subscribe Rodina Xhunga, dritare e televizion. Ndaj historinë tënde me ne, historinë e punës. Ne tesim për të dëgjuar histori pune, është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit.